Ndoqët materialin i cili fliste për 10 destinacionet sa i përket skimit më të rëndësishme në botë që mund të shkoni dhe të vizitoni dhe do vazhdojmë dhe më tutje të mbetemi në pot njëjtën temë. Jemi në periudhën e skimit dhe pa diskutim që njerëzit përzgjedhin ose skiatorët përzgjedhin vendet adekuate ku mund të skijojnë, njëkohësisht dhe dikush e ka hobi, por dikush e ka edhe profesion. Për këtë temë do flasim me themeluesin e klubit të skimit Shar Akademi, Jusuf Abduli. Mirëmëngjes, mirëserdhët. Mirëmëngjes. Mes ju gjeta, ju falënderit një herë për ftesën, ju përgëzoj për emisionin. Keni zgjedhë një temë e cila është për vendin tonë shumë e rëndësi dhe besoj se ne jemi ata cilët duhet të japim kontributin tonë në lidhje me sportin e skimit Republikën e Maqedonisë. Po, dhe kjo është më e rëndësishmja realisht. Do fillojmë tek, domethënë, themelimi i klubit tuaj, kur është themeluar, cili ka qenë qëllimi, sepse mos gaboj është një ndër klubet e vetme shqiptare. Po, sigurisht jemi klubi i vetëm shqiptar aktual Republikën e Maqedonisë. Me thënë, hapat e parë klubit ton fillojnë për para 7 viteve, ku 3 vite fillimisht kemi punuar si shkollë skimi, jemi marrë me fëmijë me hapat përparimtar dhe të nivellit të avancu. Dal nga dal, filluam marim pjesë në për disa gara amatore, ku ati vërejtëm se ne ende kemi fmi cilët mund të rashigojnë kulturën tonë të kalume, në skim. Unë si ishë skiatori klubit skimit Lisec, me thonë, vendosja dhe të kërkojmë bështetjen time nga profesore imi, shoki imi, cili aktualisht është edhe profesor në Universitetin Shtetëror Tetovës, ja shpalosa idenë dhe qëllimin tim ku ideja ime ishtë të kryojmë një klub cili do në përfaqësoj neve si shqiptar në Republikën e Maqedonisë Veriore. Dhe kështu ja nisëm? Dhe kështu ja nisëm, dhe me thonë këto kanë qenë edhe hapat e parë në drejtimin e si klub skimi në aspektin garus. Nga kush patët përkrahje në atë kohë? Për krajën atë kohë patën nga profesori im edhe shoku im, kolego im, Agim Rezhepi, aktualisht profesor në Universitetin Shtetëror Tetovës, ku dhe sot ne bashkëpunojmë, punojmë bashkë, thonë, kemi arrit nivelin ku ne sot e kësaj dite kemi edhe garus, cilët marin medalje, javën e kalum ishim në gara në Mavrov, organizuar nga Snow Sport, me emrin Noqna Snegulka apo Fjollat e Borës. Mirë po, përkraja institucionale e mungonte, si e komentoni këta? Po shihet, tash nuk do të thotë që nuk kemi përkraje. Përkraje kemi, veçanërisht nga komunat. Dy vitet e fundit kemi pat përkraje nga komuna e Tetovës, nga komuna e Zhilinës. Po duhet kemi edhe pak realist ku me tentativa shumë të mdhaja nga ona jonë, presioni jonë, ndoshta edhe i detyroj të në mbështetin këtë drejtim. Në dojtë dhe të temi. Në thonë rukëtimi jonë, se i përket të sporti, është i gjatë, nuk është prej tash. Unë jëmë edhe trashikimtar, i skijatorit parë shqiptar, Republikën e Maqedonisë e Veriut, ku në vitin 1934, Nuriman Velia nga fshati Lisec, formojë dhe klubin e partë skimit me emnin Sharë. Me thonë dhe këtu është e marët baza emni Shar Akademi. Dhe keni trashëguar, të themi, kështu, po, qështjen e skimit. Ka qenë diçka të cilën va kanë imponu trashëgimtarët tuaj, apo kjo është dëshirë? Jo, kjo është dëshirë. Me thonë edhe Liseci si fshat, njifet për sportin e skimit. Nga Liseci gjithmonë kanë dalë skijatorët njofshëm, duke fillu nga Nuriman Belia, më pas edhe Jahir Efiku, i cili njifet edhe për kone ish Jugoslavisi skijator më i mirë. Besoj se ka shumë dalime në atë kohë dhe tani dhe ju këto e keni si tem diskutimi në familje. Cila ka qenë e mira dhe e keqja e saj kohë njëkohësisht dhe tani, si mendoni? Nëse bëjmë krahasimin për skijimin, unë do doja të jesh si qartë realist në këtë drejtim. Para periudhës viteve dimita, me thonë, skimi ka qenë nivel shumë më të ngritur, pas konfliktit diminishit, sistemi i shtetit, apo shkaki luftës, me thonë, u shkatru. Prej kësaj kohë këndej
nuk ka pasur ndonjë iniciativë, ta themi, konkrete, e cila do ndikojnë në zhvillimin e skimit në Republikën e Maqedonisë. Kështu që mendimi im, edhe vetë si skiator, ajo kohë, para viteve të dimita, në sportin e skimit ka qenë periudhë më e mirë, ka pat mundësi më tepër, duke i krahasuar si në aspektin profesional garus, po edhe në atë në infrastrukturë në kodrën e djelit, cilën va ka mundësu kushtet më tepër për realizimin e këti sporti. Që tani mungojnë, apo janë shumë në mungesë? Mungesa është aqë madhe sa që neve si klub skimi, ne bëllofaqohemi me shumë probleme. Dhe ata probleme serioze ku shumë shpesh ne detirojemi, transferojemi në Mavrov për pregatitje tona me garusit. Për arsye se në kodrën e djelit nuk kemi infrastrukturën e mirëfilt, mungesë teleferikove, kushteve borës, tereneve për klube sportive, apo diçka janë... Që janë kushte basë, realisht. Që janë kushte basë për një qendër skimi, dhe këto kushte kodrën e djelit për momentin nuk i ofronë. Përpos gjithë këtyre, këto vit ka munguar dhe bora? Po, është e vërtet, me thonë, gjithë kohës jemi në kodrën e djelit, jemi prezent ati. Bora këtë vit ka mungu, po nuk do të thotë, nuk është arsjetimi se ka mungu bora, ku ne jetojmë me një sheku ku vendet fëtinja, po vendet perëndimore, tash ato prodhen edhe borën artificiale, ato kanë fillu diku para 30 viteve të prodhen borën artificiale, ne jemi në vitin 2020 dhe nuk mund të gjimë si arsije këtë mungesën e borës. Si pika parë, do me thënë, mungon në qështja e terenit dhe kushteve elementare, lene më borë artificiale, por keni kërkuar nga institucione që të realizohet kjo, sepse ju keni patur edhe suksese si klub? Ne, si klub, ne kemi kërku, kemi pas kontakte, do me thënë, mesajin tone kemi tërgu dheri ati ku ka nevoj dhe ku duhet. Po jo vetëm ne ndjekim edhe skiator, ish skiator, dashamir të kodrës djelit, sportist, cilët vazhdimisht dita ditës, për mes mediumëma, për mes rjetëve sociale, hapin me njëti mesaj, për si duket kërkesat dhe idet tona shkojnë vesh shurëtër, nuk janë ashtë ajo që ka duhet jetë. Dhe ndështë a kjo e qonë pezullimin e punës, që mos ketë një arritja apo një sukses? Për tash, arsia se... Ku që ndronë problemi, unë nuk du të hinë atë rritim, me thonë, nuk i përkasa se lëmije, po punët janë qarta duken. Si do qofë zgjidhje ka, thatë, ju keni shkuar në Mavrov, si keni kaluar atje edhe... Po, njëri e kur donë, gjithmonë ka zgjidhje. Me thonë, ne për shkak të fëmijëve, dhe me thonë për shkak të garusive, potencialit që kemi, ne si dojtë, pa qeter e kemi gjemë zgjidhje, që atine të ofrem kushtet më të mirët për përgatitje për fazën garusa, po... Mavrova posedon kushte më të nalta, krasim me kodrën e djeli, se për këtë asajt cilës neve nevojitet si klub. Mundësia për stërvitje më brenda në titës është shumë më e madhe se në kodrën e djeli. Tonë ku ta kemi parasish, diku janë aktiv 15 ski teleferik, skiatorët rëshqasin, ushtrojnë dhe nuk presin ratë si kur në ndodhë në kodrën e djelit, për një leshim duhet pret ratë diku një orë. Kjo është edhe ajo arsia, se pse ne detirojme disa jartë shkojmë më avrofë, bëjmë pregatitjet me garusit. Kështu që atje jeni më komod dhe... punë është shkojnë më në vi. Ku që ndronë problemi, për shembull, që në kodrën e djelit nuk mund të ketë një regull të tjilë, ndërsa atje po? Po, unë do thoja është menagjimi. Po, keq menagjimi. Keq menagjimi i kodrës djelit. Nuk ka diçka cilën kodrë djelit kërkon dhe një investim cilën nuk mund të arrihet për momentin. Janë finesat vogla për punë timta, për cilat duhet një impakti vogël që ta mara jo kodrë djelit kajen, ashtu si duhet dhe ashtu si ka qenë.
Me pas parasi se kodra e diellit ka qenë edhe qendra turistike më e njohur në rajon. Tash jemi me një nivel, mund të thëmë 9-0 në krasim me qendrat për rreth. Realisht ne duhet krenohemi që e kemi këtu, sepse ka turistë të cilët vinë nga rajoni, por edhe më gjërë, mirë po, ja që kushtet nuk e mundësojnë që të bëhet më e populluar realisht kodra e dielli si qendër skijimi apo diçka ngjashme. Edhe kjo është arsyeja e cilën ne krenohemi. Kjo është ajo të cilën neve na kanë nxit të merremi me këtë sport. Thonë ne krenohemi, kemi këtë qendër, do punojmë. Këto janë vetëm hapat e partë ne si klub, cilët dum të mbajmë gjallë paktën me një aktivitet sportiv këtë kodër dielit. Do me thonë, klubi juaj është i vetëmi shqiptar si që theksuam. Keni patur përparësi apo më shumë vështirësi? Jemi të vetëm, aktualisht jemi të vetëm, ku krasim me klubet Macedona të janë diku 12 klube Macedona aktive, ne i vetëmi klub shqiptar aktiv. Përparësi nuk do të thotë që kemi patur, për edhe vështirësi nuk kemi patur. Imi me mduhet që jemi të kompletum në gjitha aspekte, në aspektin profesionale, juridike, në gjitha, që mos kemi ndë një pengesë ne si klub nga në instituteve sportive, federatave. Është vërejtur qartë ai dalimi etnive apo jo edhe atë shumë? Jo, nuk është vërejtur qartë. Të pak të ne ashtu e kemi kuptu. Po. Në një penges, të them etnike, nuk ka pasur. Viteve fundit ne marim edhe pjesë në përgara. Thonë, në mirë presin, nuk ka ndë një shantash cilët me ndojnë themi edhe shkollat jo formale cilët funksionojnë këto të nënë kodrën djelin, ku gjithmonë unë kam qenë iniciator që mos ketë më shkolla formale, po të registrojnë si klube, të punojnë në aspektin profesional, vetëm këtë mënirë ne mund të zhvillim këtë sport. Nëse shkojmë në të rrugë, atëherë skimi nuk da ri kulmin cilën e ka pat dikur kodrën djelë. Por të pak të në të ecë me hapat të sigurt, kjo është më kryesorja. Si e shini, do me thënë, skimin në Macedoni për momentin? Në përgjithsi, flas. Si e tash pas periudës viteve dimitën, do me thënë pas konfliktit diminishit, skimi si sport ra në zera. Me thonë, deri në vitin 2010, ndë një aktivitet sportiv, skijimit Maqedoninë nuk ka pas, vetëm për vetëm kupës sharit e cile për hertë fundit organizu në vitin 2010. Po, pas vitit 2010, filloj, gjallëroj skijimi, dal nga dal, me thonë, jemi me një fasë, në rritje, në zhvillim. Kemi fillu për pikës zero. Dhe ta është duhet një periudhë pak me një komë, me gjatë për të rikëthi, është letë kër e ke diçka me një pozicion. Po kur bije për të ngritë është shumë e pështirë. Nuk do të thotë që nuk ka aktivitet, aktivitet ka, skimi është në rritje, është në zhvillim. Për këtë vit janë në dikoj dhe të parapa me 15 gara në nivel republikan, ku edhe 3 janë parapame në kodrën e djelit. Një është një kupa cilën në vitin e kalume organizum në emrin e Nuriman Velis, ishë skijatorit parë shqiptar. Plan programin e kemi edhe për këtë vit, po si do qofë mbetet kushtet e borës janë ajo pengese e cilën neve nuk në imunëson për momentin dhe nuk e di ma dë realizoj ma të gara për jo. Mirë po, për sëri, keni në fakt qëllim për të realizuar? Qëllimi ashtë, programi ashtë, me thonë, e kemi të parapame me 15-in e ditit muj, shkurt, faktikisht, dit e shtunë, për të organizu, po mbetet shojmë kushtet e borës, a dhe në mundësejnë a jo. Qenë ka afer, do me thonë edhe pak. Si për mbyllë 2019-ën juve si klub, me qëfar suksese me... Sukseset e 2019-ës ishin sukseset që edhe ne vetë si si trenera, apo si udheqës klubit, nuk i pritëm.
thonë, ishte një vit i suksesshëm, ku ne, suksesi më i madh ishte ku fëmijët tonë në disa gara në nivel republikan arritëm edhe të kemi rezultate, medaljen, vend parë, në U-12, di vendet treta, në U-10, një vend ditë. Këto janë disa, do me thëmë përgjure. Këto janë disa, janë shumë gara. Këto janë 10 gara, në gjitha kategoritë. Për këtë vit, jemi edhe matë sukseshëm, ku javën e kalume me 25 në patëm gara në Mavrovë, ku dominum në teren, me skijatorët tonë. Në tri kategori, arritëm të marim medaljet. Në U-10, vend parte, kategoria e femrëve Erle i Trizi. U-14, të kategoria e meshkëve Ber Abdi në vendin e 3, dhe U-16 në kategorin e femrëve me Blina Abdi në vendin e 2. Me thonë ke ishtë një rezultat për ne shumë më rëndësi, ku si rezultat i këtire garave patëm edhe ofertën tonë nga në federatës për diskjatorët tonë, që të marim pjesë në garën ndërkomtare e cilat do organizoashtë në Kosovë, në Argjena, përfaqësojnë reprezentacionin në Maqedonisë. Kjo që ka për të përshëndetur, se si kundrat që deri më tani folëm për kushtet, për sëri ka suksese. Qëfar i inspiron në përgjithësi, ose juve, ose klubin? Për shihe, më tepër ajo është vullneti i fëmijëve. Me thonë, stërvitjet tona këtë vit kanë qenë edhe pak më me vështirësi. Ne jemi kthyer në vitet e 70-ta për të realizu stërvitjet. Teleferikët s'kam punu, për ne imi mundu me fëmit, ashtu me skijat në kame dhe të bëjmë stërvitjet. Mos i ndërpresim, me thonë, ne imi të vedishëm qka do të thotë një ditë mos stërvitet një sportist. Nëse ne do të leronim në drejtim se s'ka kushte bore dhe mos e stërvitjim, atëherë sigurisht se nuk të ishim këto rezultate që ka jemi sotë. Duke fakt të punuar edhe më shumë, ka arritje edhe më shumë. Ju e theksuat se edhe ju e një ishtë skijator. Tani, si qëndron puna, është më mirë të jeshtë trajner apo skijator? Pa shihet ashe, momentin kur fëmijët janë ngarë, më automatizëm jam edhe unë ngarë. Pa. Thonë, unë si ishtë skijator, kam qenë skijator i klubit Lisec. Në atë kohë, Klubi Lisec ka qenë një ndër klubet më të organizume dhe më profesionale në nivel republikan. Thonë, trajtimi jonë ka qenë pak më ndryshe, ku ne për momentin këtë ko, garuzve tonë nuk mund bë mundësoj matë cilën ne mundësonin ato. Po si do qoftë, ne nuk ndalim e këtu, ne do mundohemi t'i gjemë gjitha rrugët, gjitha apsirat, për t'arit në atë, në që ka duhet t'arim si klub skimi, që edhe fëmijët edhe garusit tonë të kenë më të letë për baljen në tardhmen me kundërshtarin, se ashtu i logaritim në garusit e klubeve qërë. E thonë, ajo është një ndjenjë garuse, nëse nuk logaritën kundërshtar, nuk mund që jesës fitus. Ta është prej pozicionit si trener, unë, për a thonë drejten, ju thashe dhe ma heret, u jam bashkë me fëmijët në garë. Me thonë, emocionit janë të njëta. Qoftë je garusë, apo qoftë je trener, emocionit janë njëta. Edhe pse dikush tjetër garon, po në fund është pas qira jote. Kuptohet. Edhe përgjithësia më e madhe, përgjithësia, pa. Zakonisht, unë i pysë trajnerët në qoftë se humpë, të zëmë një klub, ose diçka e ngjajshme, të flasim për kur është çështja finale, kush i ka fajet? Skijatorët apo trajneri? Po, shihet ashe, bërësisht edhe prej humgjës, ka humgje me nderë. Me thonë, qëllimi në jonë gjithë garat, shkëm me gjithë fëmijët ku të duhet të arinë rezultat. Thonë, dimë edhe nivelin e përgatitjes fëmijës, më bërësisht prej rëndësis garës, ku organizohet dhe si organizohet, ashtu edhe i sugjerojmë tjenë në teren. Po, nëse tentojmë të gjimë fajtorin, fajt gjithmon është e merë njëri, po fajt gjithmon është di palësh. Ati është edhe trener edhe garusi.
Kryqje ndërlidhen të dyja. Ndërlidhen të dyja. Zakonisht është potencuar skimi si një profesion i rrezikshëm, veçanti në qoftë se nuk e njeh terrenin, ka patur skiator të cilët kanë humbur dhe jetën ose kanë rënë edhe në koma. Sa i përgatitni fizikisht por dhe psikikisht skiatorët? Po, është e vërtet. Thonë skimi është një ndër sportet llogaritet sporte ekstreme. Thonë edhe sot edhe në të kaluam kam pas lëndime serioze, qoftë edhe të skiatorët rekreative dhe ato garusit, janë momente cilat në skim nuk mund kontrolohen shkaku i shpejtësisë cilën arrijet në skim. Ne si klub funksionojmë edhe përgatitim, kemi fazën përgatitore fizike, ku është fazë shumë me rëndësi, dhe thëmë pa një përgatitje të mirë fillt fizike, nuk mund të jesh i mbrojtur thjesht nga skimi. Thonë, rrezikshmërinë e ka të lartë, unë sugjeroj që edhe ato të cilët për i thiren veten instruktor, miren me fëmi, kanë shkolla skimi, thonë, si bazë duhet të apën informacionet nga anë e rrezikeve cilët mund të të vinë nga skimi. Thonë, aspekti psikologjik është me rëndësi që fëmija apo garusi t'i ketë parasysh lëndime cilët mund t'i paraqiten që mos të rrezikoj. Nëse është skiator rekreativ, nuk ka që ka shpejton, është rekreacion, thjesht duhet të rëshqas ndjek knatësim për vete. Kjo është një informacion i pari cili duhet nga ana e instruktorëve apo trenerëve të jepen fëmijëve apo garuseve. Që t'u elaborojnë të paktën të jenë të informuar. Të paktën të jenë të informuar në të përpasoja cilat mund të t'i sjellë skimi. Ka patur raste të keni ndonjë garues i cili është lënduar dhe ndoshta për këtë arsye është ndërprerë? Jo, për fat mirë nuk kemi patur rast për lëndim serioz. Është normale, lëndimet leta, ajo është sport. Po. Ndodhin, po lëndim serioz që të vijë deri te ndalimi apo heqja dorë nga skimi nuk kemi patur deri sot. Kjo është në fakt një gjë e mirë. Në çfarë moshe preferoj që fëmia të filloj dhe të hynë dhe të merret me skim? Pa shihet tash nëse do jepja idenë time, me thonë hapat e parë skimit, edhe nëse ndjekim gjitha garusit cilët kanë arrit kulmin e nalt, ato fillojnë diku moshën 5-6 vjetë. Po ne si klub skimi për hapat e parë, zakonisht mbarësisht edhe prej fëmisë, pranojmë prej moshën 7 vjeqare. Thonë është moshë ma adekuate, ma e kapshme për të fillu, të meret me skim. Po, që të pak të ndështë është fëmija pak më i pjekur, sa po kalon atë fëmirin, dhe është më i gatshëm që të përbalet. Zakonisht, prindrit i qëjnë në sport sa i përket futbolit, volejbolit, basketbolit, mirë po tani është bërë, janë vedisuar prindrit që t'i qëjnë edhe në skim? Po shihet, tash për futbolin, basketbolin janë sporte më me vlerë, është arsishme ajo cilët prindët insistojnë që fëmit e tire të meren me futbol, duke i krasu edhe vlerat. Ajo që ka ne vërejmë është se gjithë mendojnë se fëmit e tire në tarë mendojnë sportist apo futbolist nivellit në altë. Ajo është për të përshëndetër të me thonë se pa qëtër duhet kjesësht një ambicje. Nëse krasujmë me skimin, dikur prindët e atëhershëm ishin të interesu me shkimi maj njofshëm në rajonin tonë, viteve të fundit me shkatrimin e sistemit, në me thonë humbi edhe interesi. Po dal nga dal, ne jemi të e vërejt këtë, për aktivitetet tona, organizimi i garave, si kur i ka bindë, se fëmijët tonë duhet meren dhe me këtë sport. Janë kushtet, e kemi traditë, e kemi kulturë, dhe ne duhet të bëjmë këtë. Por është një profesion dhe i shtrejnë, sepse duhen veshje shumë adekuate. Nuk mund të përbaloj besoj se cila familje këtë, si me ndoni? Po, kjo është edhe arsia kryesore cilën shumë fëmijë edhe nuk meren me këtë sport. është sport i shtrejtë.
mjetet materiale nevojitën për një garus të paktën janë shumë ma shumë për cilën i nevojitën një futbolisti. Pa. Thonë, skimi dojnë një qasje tjetër nga në institucioneve shtetërore, pa mbështetje në institucioneve shtetërore, është fështirë që një klub apo një print në aspekt financiar të përbaloj këtë. Nëse nuk do ketë ndë një mbështetje. Si do qoftë, nuk do të që nuk është arritshme. Thonë, angazhimi dhe tentative edhe dëshira i gjenë rrugët cilët duhet realizohet edhe kjo. Ka zgjidhje për shembull qoftë se vëreni se ndonjë fëmijë është talent, por nuk ka mundësi që të vijë sepse nuk mund t'i blej të gjitha ato veshje apo skia t'i marrë. Ka ndonjë zgjidhje që ndoshta financohet nga dikush? Zgjidhje ka. Thonë, unë flas në atë konceptin tonë si klub. Thonë, ne jemi të betum në drejtim se nuk guxon talenti jonë të ndërpres skimin shkak i mjeteve financiare apo përgatitjeve sportive. Ne jemi të gatshëm që trokasim çdo derë për mbështetjen atin e fëmijëve. Nuk do të thotë që nuk ka afarist apo institute cilët nuk i mbështetin këto, po arsia është që ne duhet jemi ato iniciusit, apo më këmbgulësin që të kërkojmë diçka e cilën në takon neve si klub. Fundit, ne nuk kërkojmë mjete financiare për të pasonu ne direkt, po kërkojmë mjete financiare nga sponsor apo donator të ndryshëm për të mbështet një fëmi i cilin ne në tardmen edhe të në prezentoj, të në nxjerë faqe bartë në skenën e sportit. Fundja dhe do në krenoj kudo që prezentohet, sepse me një përkraje të vogël mund të arjet një sukses i math, dhe kjo është me rëndësishmja. Keni do një mesaj për gjithë ata të cilët për në ndije kinë qoftë print apo fëmi, pse duhet të apërzjedhin këtë loj sportit dhe pse duhet të fokusohen në këtë drejtim? Mesajë im për këtë loj sportit edhe për fëmi cilët duhet meren, si fillim është që ata fëmi duhet meren vetëm për një arsije. Të nëskimi është i vetëmi sport cili t'jep një shëndet, një trup pregatitet në aspektin fizik, ku nuk lënë çdo fije muskli pa zhvillu. Thonë, kjo është një arsia shëndetësore, edhe dita fëmijët tonë, veçanërisht qytetit tonë, Tetovës, pjesës Malësisë apo për rreth, duhet meren me këtë sport, është sport i cili daton diku 80 vite, rënjët i ka diku 80 vite, e kemi tradit dhe rënjët dhe talentet janë nga këtu. Kështë janë e duhet të vazhdojmë këtë tradit? Ne duhet të vazhdojmë, talentin e kemi në mesin tonë, po puna jonë dhe detyra jonë është që atë talent të nxjerrim pa. Po, që të bëjmë të paktën një kontribut në shoqëri. Ka konkurencë të madhe për momentin, se për këtë gjithë klubeve Maqedoni dhe Juve? Po, ka. Nuk do thoja që s'ka konkurencë, ka. Nëse bëjmë krahasimin me kushtin dhe nivelin e skimit, konkurenca është e madhe. Po, nuk do thotë që neve ajo dhe në ndaloj, nuk në frigon konkurenca, ajo është aje e cila neve në shtine dhe më te për të punojmë që t'jemi më sukseshëm. Po shpresojmë viteve tashme të rritet më te për konkurenca. Jemi si sport në rritje, vit pas viti me thonë skimi shkon zhvillim. Keni bashkëpunime me klubet e rajonit Kosovë-Shqipëri, se përket skimit? Kemi bashkëpunime, kemi kontakte, kemi bashkëpunimet mira me klubet e Kosovës. Shqipëria nuk ka klubet skimit, të në funksionon vetëm si federatë skimit, me klube nuk e ndim në si është gjendje, nuk ka diçka. Me Kosovën punët shkojnë mirë,
kemi kontaktet mira dhe me klubin e skimit Prishtinës, ku vazhdimisht jemi në kontakte për shumicën e garave këtu në Maqedoni, ato kanë ardhur dhe na kanë nderuar, kanë marrë pjesë. Thonë, është për t'i përshëndetur, jam me një nivel skimi ku... Pa, pak më lartë. Pak më lartë. Mirë, po kush mbizotron në Ballkan për momentin? Se i përket skimit, si me ndoni? Po të është këtë krasime, thonë e kemi edhe nëse do im në aspektin profesional, edhe të kalu me talenta dhe skiator të mirëfilt, kemi pas edhe nga Slovenia dhe nga Serbia. Ta është këto krasime janë pështira për në vizotërim. Varet nga viti, nga potenciali. Varet nga viti, nga potenciali kjo është. Faleminderit shumë suksese në vazhdim. Ju faleminderit edhe juve. Është knejtësi, besoj që herën e ardhshme intervistën të realizojmë në teren, së bashku. Faleminderit. Atëherë pra, është kohë tani të vijmë me blokun muzikor, i kthehemi pas pak për të prezentuar materialet e fundit për ditën e sotme.